Kungu të Unë tërë. Unë të azoj drejtë, unë shku në këtë qartësojnë a vishë me po ato, të azoj drejtën. Po për shka shka njeri për Kungu ka dhe mirë kona. është valla. Unë shku... Kur në përshkaj për kongëtore, vesh. Ja, Unë shku më kënojës, pa shka shku të më Mos po. ja A më të fote, shkë nga të ale kënë, kush po të të pashta. Veç a fute të një 6 muaj që të do. Në Ja, të ma natë në kënë, kënë, do do, mish, në kënë të ma natë, e mish nos për vejte, më pas. Ata aty, do më thonë që e kanë kitë klobin të i kom njofti, a më bota, a po do më shkim backstage, të arvish me po të afinë, të arvish du me po të arvish një gjatë njerë, të arvish në të pak. Ma po e thasohë, nes ta për gjaku, dhe për e veç atë natë, kishma pos për aty në gjaku. A, në unë, të arvish për zohë alostin. Valla, mu më ka ikë dëngjoni pa bo fatë me ta. Në gjune, në të skupu, ne, në të vjerë, ne, O në në ja. gjithë, ja, të më në, hej, Hello? so, Tash ja unë kësha zemrën se shumë i mirë. Unë ja pomë se ti nga më re që me bon. A pja një zemrën të ja? Se ti aja ki pona i kuj zemrën a? Jo, unë së pas ja o zemrën, ja ha kja ve të thonë. Po te ja ha Apo... zemrën tash. Pse ki ti menën e flesh. Pse ta ka në umër dy në socien trejnit. Zemrën. Ej. E unë vi përshëndesë, po i ki përdaj se Wow, të bërë a kotë Edhe një. unë e i ka se i mujta i farruva krejt. Ciao, ciao. Ciao, e latë për anëm. Hajde, bro. Ciao, ka gjithë që Dali. mirë. Tëngë. Ai, ai fi de campionat. Yeah, besk. Ah, on a pull dal pro. A por în al parte? Ea, por rie de pa. Are și A por de la ta. Mene domnă? Ce duș, re, ce duș, re, ce-și duș. Ei, Jo, freshi. Ka me mërën e hej. Malsure, motra, ime, best, motër. Ej, dola, dola. Rritë, rritë, You are my... Hajtë se të kalli dëmë në iqë, hajtë. Jule, ciao. Ciao. Ciao, bro. Ciao. Ciao, bro. Oh, vesh. Sa pise je. Ku je bete qe, valoj, në marë, jam konë. A e po që gjuva snow, pa ku janë nënen. So ku me i tha. Kur jina dollë, në gjohë shte 58, jina këthy në 10. 10 e dishka. Qamanin mua ku shumë mërzita, të qamanin ku na i thoni si traktor kili mili. Që ki bëj lotit, pëse që o bo? Ua, valo i argent, e më vynë fitnesi, më vynë. A do me orti, në shamër i drizin me viti, me shkum fitnes, se të qishë të më shkruet vetë. Hey, you're not going live with Mangsh Mutin. Po menuin që i doktore isha më të surë, kush më re po menet. Çok çok.
pse me ngu se lotin qa va. Pse di këta. O, foren ta majmën, me adhe me ashorin s'ko kilimi li këta. U t'i kesh. Ikse ta qova krytë si pistek. Ik! Mare dingi-vingi. Dingi-vingi. Ma... Alo? Alo? Malsore o ju bote. Sa na të nashkurin. Si e zemër? Mirë, po ti si je? Mirë, faleminderit. Me zi presim të na ish live ti. Unë jetoj jashtë, edhe nga që nuk para i shikoj njerëzit, edhe ju në Malësorë, sa shikoj Malësorë, në opë, si në mos ato shprejje të bukra që benë. Ato meme të bukra. Po? Qa benë, si ke qenë? Mirë, mirë, po ti? Mirë, faleminderit. Aje e Kosovë, po e për Evropë? Po. Në Evropa, kur të levizesh? Po, po, në Evropa, kur të levizesh? Kismet. Nga Korriki. Të vesh me pushime? Dovaj... Veç kështu. Për qef? Po. Për qef, sa mirë ben. A punon mëllësore, apo me reklama me këshu? Punoj në tana, unë 4 maj. Po, po, ato po, punë normale. Ude, me reklama me sene. Po, shumë i me gingivinga. Me gingivinga, a ishë mirja be. Oj, vjës, po ku je maj se e hub maj. Ani, do një gjithë rej nga ti. Unë asje, unë jetoj në Londër, prej 8 vitesh, jam nga Shqipëria, kam qenë në Greqi. Edhe... E tash jam për televizu nga Anglia, se s'po me përqenë iqë. E një mirë shumë. Se gje, se të tëre dinë si kush Anglia është shumë fush me lule. Po se është fare fush me lule, malësore, është shumë keqë. Po, vëllë, s'ki qa bënë e rëpë. Ko a është shumë keqë njërë. Në bëllësira, falë.